Unë me pakon për ciljetën, jo nesh, pu pesë edhe paku të më dyo. Jo, jo, jo. Jo, për ngëm. Pipi. Mos më lasë rëkëto. Shka e këto kongë, të bëhë kështu. Me shku me kop libën, me mësu mirë, ata nuk piskatas profesore, ta shetë notën e mirë, jo vë në arsh me pytësh. Hesë shpi. Op, njeri, veç ljof njeri me to, se kjo është danger njeri. Nuk u danger profesore, është hajti mos kider. Hesë, mos kider. Hesë. Ljof njeri me to, ljof. Hajt, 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 hajt. Hajt tish me njeri. E hangsh. Hesë gjithë. Ne... Danger, ta ka shtë. Shka mu danger? Profesor. A profesor është ta veshë? Po, o Allah, janë trenu fëmija. Veshën tjetër e non. Pi për mosë ta? Po. Vesh, pasha zote, ku ta këshyush non tjetër. A di se përdo, jo me këshy pi kësajonë, pi kësajonë së tjetër. Po. Ku ta këshyush non, kanë faj shumë fëmija. Jo, dhe. Jo, Mahmud Ferati është kantori, por në Kosovë se i ka bo disa kantorve. Disë. Disë, di këshë kantor. Që ku është njëri parë pra 20 vjetëve, shërete Belulit të ke, oh, ti unë e vi mas teje, ti je e bukur, ti je ashtu, ti je kështu, atë shërete ja këtaj këti për mu, je kështu, ti je kështu, desë ti bon, pisha të heshë që ka njësë. Kam njëtë se dhe i gabime ka bon, profesor, në shtë e shola jo, në shtë është rrenë. Kam njëtë se ka hinë klik të bo pastore, sal. A është të vërteta? A ti bashkëpunu me pastore, sa ta? Jo, si baba. Po, kjo baba ta shtorë, sa të përra. Po, përrejme, dhe. Në shtë e virova, ma vërë. Kjo e se kërë Stivi, adi visori, edhe a tjetëri Kozmoni e shesha në të kongën se hypin maja kulmi të shpisë, kështu të nejtë, këne në deshte, thonë, ma mund të ferati, është shmek, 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 shmek. Pashko ka bo dhe shikjo e ma zamakesh. A bash me më thonë dikosh, a dhe me ta falë krejt Prishtinën, a me po, ma mos feratin tek nuk kongën e tunës, thamë, ja, ma mos feratin do me këtë kongën e tunës. Për zote për! Ja, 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 jo këtë kongën, jo këtë kongën, vish atë skerin kur qëtërinjë e tunë, ma. Vish të thonë? Ja, ja. Po më dyoket për shumë ma mos feratin i shtërim që shtu, e të rej sa të mullë ka mërmonin, a të rej nëjtë mërmonin, a të rej nëjtë mërmonin. A, për asimtar, dhe të mi avon dërën, dhe të mi avon dërën, se, që të pasamit pa, a ban, mëson është të pëdëkes kjo mutra, deputete, a ka mund si visht një pytje? Una. Sërëzërt, mëson kënë edhe koha bisedime, shtasht edhe kënë koha e marveshjes me Sërbin. Dhe shtë të bon një pytje të lidhe bashkë me marveshje. Qëfar mendimi ka pëdëkeja me Silikonin? Sënë. E, kjo ke pytje surprizë. Ani, ani, s'ko lidhe, me që thajtë... Ta më në pregadita me dhoni përgjigje kështu, me dëvërtit, serioze, ndrove këjtë komplet kontekstin. Jo, po s'po përdori, këtë relacion... Hale, nuk u bo për Silikon. Jo, Mitrovica, po. Inderuar aktor... Jo, Mitrovica, po. Nuk e kena këtë relacion akoma, Partia Demokratike me Silikon, s'kena ndërtu kësi relacione. Ja, qeveria ka punu, ja ho zemën qeverisë temë, në për këtë punë, Zote Bekov Qeverin, Zote Bekov Kosovën, Zote Bekov Mitrovicën. Zote mi e bërë. Oj, në më shetë, po. Hajtë më shetë.